Studio dhe qështë qëgjuesi që ponë ndjekin, për i flasin drejtë drejt nga sheshi i kryeqytetit, me shastë tash më ka njësur protesta e paralajmruar dhe e organizuar nga Partia Socialdemokrate që nga ora 2, nëse kjo me qëllim për të kundërshtuar dakordimin e arritur në ohër të Maqedonisë Veriut, pra të shtunën e kaluar më 18 mars, mes kryeministrit të Kosovës Albin Kurti dhe presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić, të ndërmjetësuar nga ndërkombëtarët. Në fakt, kjo protesta është paralajmëruar tashmë e disa ditë me qëllim për të kundërshtuar një prej nenëve të këtij plani, pra të planit evropian, ku bëhet fjalë lidhur me asociacionin e komunave me shumicë serbe, si dhe po ashtu qëllimi tjetër i kësaj proteste është për të kërkuar dorëheqjen e kryeministrit të Kosovës Albin Kurti. Nga ana tjetër, nëse veç po e shihni përmes pamjeve, tashmë janë grumbulluar dhjetra qytetarë për të kundërshtuar pra dakordimin e arritur në ohër. Kemi parë edhe figura të opozitës, është deputeti Hisam Berisha, ka Partia Demokratike e Kosovës, që është bashkuar kësaj proteste, është ish komandanti i UÇK-s Zafir Berisha, që është pashtu edhe antari i nismës Endrit Shala, dhe janë edhe qytetarë të tjerë cilët kanë ardhur në këtë protest, pra për t'ju bashkuar protestës së PSD-s. Tashmë ne po provojmë që të marrim edhe ndonjë mendim të qytetarëve të kësaj që janë pjesë e kësaj proteste. Përshëndetje nderuar. Nderuam, nëse mund të na flisni pak a shumë, për çfarë keni ardhur këtu për të bashkuar? Jemi drejt për drejt. Po mbyllët rrethi vicios, asgjë e jashtëzakonshme nuk është. Njeriu instaluar për të shkatruar edhe për të rishkruar historinë, instaluar nga çarqja antishqiptare edhe një kryeministri, po e mbyll ciklin e vetë të tradhtive, s'është diçka, bile, nuk është tradhti se ky kryeministër ky është instalu për t'i bërë këto gjona, asgjë e jashtëzakonshme, po mbyllët vetëm rrethi vicios, asgjë tjetër. Faleminderit shumë, Ndrum. Po provojmë të marrim edhe disa mendime të qytetarëve që janë pjesë e kësaj proteste. Luz kameramanin të më përcjell. Pra është një qytetar këtu që mban një. Përshëndetje, Ndrum. Jemi drejt për drejt prej kanalit 10. Po na tregoni pse keni vendosur që të merrni pjesë sot në këtë protestë? Pse jem kundër bashkësisë të komunave serbe, edhe vetëm reagimit. Për ata kanë dalë që mos më pranuar kryeministri jonë edhe qeveria. Për ata. Si pas jush, kryeministri i Kosovës ka pranu që të bëhet një asociacion e tillë? Vetë ka thonë se ka pranu. Vetë ka pranu se e ka pranu. Edhe asociacion, edhe vetë menaxhim, dy variantat. Jem kundër i dyjave, se cila më e rrezikshme se tjetra. Pse mendoni se është më e rrezikshme se tjetra? Vetë menaxhimi. Po. Po, hinë Google për këtheje, qëka të bjenë? Vetë qeverisje. Pushtet i dytë bëhët. Pushtet paralel. Pra ju për mes protestës për kërkoni edhe dërheqje në kryeministrit Kurti, apo jo? Ja, dërheqje. Ska dërheqje. Ska shansë me më dërheqje, po le të kenë pak kujdes. Të jenë maj kujdesëm sa jo më varet për ardhëmënin e fmive të unë, juve. Unë e kaljuva 7 vjetë, mos spëjmë që bërë, po për fmi, për nepë, një pa mesa, për ata, du të qenë me i kujdesu. Faleminderit shumë, Ndrum. Pra të ndërruar shikues, ne po vazhdojmë të përcjellim protestën, ku tashmë kanë filluar të rritet numri i protestuesve dhe cilët janë drejtuar te qeveria e Kosovës, pra tek obori i qeverisë. Do të qojmë nga hapër se çfarë po ndodh atje. Kjo pasi i morëm disa nga mendimin e qytetarëve, duke të reguar syën se pse kanë vendosur të bëhen pjesë e kësaj proteste.
Pra, si që përshin në përmes pamjeve, janë disa zyrtarë policore cilët janë ofër hyrjes të qeverisë së Kosovës dhe janë duke patrulluar kjo me qëllim për të ruajtur rendin dhe sigurinë. Dërga që janë këtu tek obori i qeverisë, janë të themi ashtu si dy banka të zeza cilët antarët e PCD-s i kanë bashkuar për të shohim, ndërkohë se cili do t'jetë aksioni i tyre i radhës, duke marë parasysh se ka disa ditë cilët antarët e PCD-s po bëjnë aksione te qeveria e Kosovës. Kujtojmë se kreu i PCD-s Dardan Molliqa i ditë më parë është prejur se vetë menaxhimi i komunitetit serb është i dëmshëm, më i dëmshëm në fakt se asociacioni, derisa sipas tij po synohet që të ndërohet termi. Kjo me qëllim për ta mjekulluar situatën. Përkaq kreu i PCD-s Dardan Molliqa po ashtu është shprehur ditë më parë se mjeti vetëm për të kundërshtuar asociacionin, pra themelimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe, është protesta, pasi sipas tij nuk ka opozitë. Për shkak se në ditë më parë, pra në ditët më të jashtëzakonshme, të njëjtët nuk kanë thënë asnjë fjalë. Edhe kjo sipas Molliqajt e bën që demokracia të jetë në rrezik, prandaj edhe kanë vendosur që të organizojnë protesta të tilla për të kundërshtuar themelimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe. Tashmë sa s'kan filluar fjalimet e antarëve të PCD-s lidhën me këtë protestë, po thonë se për shkak të ndërprerjes energjisë elektrike nuk ka mundësi të bëjë zërime. Prandaj po presim edhe pak. Po shohim antarët e kësaj partie jo parlamentare, janë duke i vendosur në shtiza flamujt, pra flamurin e Kosovës. Ndërsa këtu afër është një flamur i bardhë, po ende nuk po e shohim se çfarë ka. Në fakt janë vetëm flamuj të bardhë. Janë 2-3 flamuj të bardhë cilët po i vendosin në shtizat e oborit të qeverisë së Kosovës. Me vendosin e këtyre flamujve të bardhë besoj se simbolizojnë dorëzimin. Pra ashtu siç kanë pasur për qëllim, pra një prej qëllimeve kryesor të kësaj proteste është edhe kërkesa për tërheqjen e kryeministrit të Kosovës Albin Kurti. Kjo pas arritjes së dakordimit në Ohër të Maqedonisë së Veriut me presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić për pranimin e zbatimit të planit evropian, ku një prej pikave aty është edhe pranimi 10 flet edhe për asociacionin, derisa një nën tjetër flet për vetë menaxhimin e komunitetit serb. Gjë që sipas PSD-s është shumë më rrezikshëm se sa themelimi i asociacionit. Atëherë, Sara, nëse po më dëgjon, po shep ankarta të vendosur në duar të antarëve të PSD-s dhe çfarë po shkruhet në to? Sara, po më dëgjon? Po, janë disa. Po shohim nga ana. Po, po ju dëgjojmë, po për shkak të grumbullimit të qytetarëve e kemi pak problem. Po, këtu janë disa prej qytetarëve, cilët
kanë ngritur edhe disa prej figurave të personazheve si kryeministrit Albin Kurti, kryetari të guvernit Lojko Musa dhe zëvendëskryeministri të parë Besnik Pislimi, cilët po simbolizojnë personazhin e filmit animuar të Pinokios. Ndërka që këtu është një pankart, qytetari bashkohet në Republikë, etnia ndahet me zetnic. Do provojmë të flasim edhe me këtë qytetar. Përshëndetje, ndrum. Jemi drejt për kanalit 10. Apo na flesni pak